këty këtu, bashkë me Adelinën, fillimisht uroj mirëseardhje. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi ime atë jem sonte me juve dhe me të gjithë shikuesit e Radiovizionit 21. Faleminderit, po kthehemi mos i aprishim visorit foton, po do me vuni një selfie me neve. Edhe me postu në Instagram që më ndej me pas mundësimi marrë edhe pytjet prej gjithë njerëzve që do të kyqen tash. Unë tregova që gjatë kësaj bisede do të kemi mundësi të kuptojmë shumë për familjen e Adelinës, për fëmirinë e saj, shkollimin e gjitha tjera, të kështu në mënyrë kronologjike. Ndaj po njësi si me temën Adelina si fmi, si bebe, edhe më tregu pak për përbërjen e familjes të ndër. Unë jam shumë e lumtur që jam antare e një familje shumë të madhe. Unë jam motra më e vogël, kam dhe 6 motra tjera dhe një vlla, dy prind të mrekullueshëm, cilët i admiroj shumë, që kam pas energji, kam pas durim, t'i rrisin, t'i shkollojnë, 8 fëmijë. Unë si më e vogla, si zakonisht, kam qenë më e përdhelu në shtëpi, vazhdojmë duke t'jem ende, kështu që jam rritë me një familje të madhe, shumë energji, shumë harmoni, shumë biseda të ndryshme prej se cilit, kështu që është kënaqësi të kesh një familje të madhe. A është diferencë e madhe në moshë mes 8 fëmijëve? Nuk është diferencë, sepse kemi dikon rreth 1.5 vjet fëmiju prej fëmijut, kështu që nuk kemi shumë diferencë njëri me tjetrin. Diferencë që kemi? Me motrën e madhe kemi diferencë 10 vjet. Kjo diferenca 1.5 vjet prej fëmijut në fëmi, më lem në kuptu që në momentin ose në kohën kur keni qenë të zgjedhë, për shembull 4 ose 5 vjeqë, është kriju një rëmuj shumë e madhe, ndo të tanë shpejt që bisë me pytë mamin. Prend për juje, më saktësisht mami kishë dit me sëqaru këtë situatë. Po besojnë do njëherë, kur më lidheni edhe e përmend, i përmend këto momente, e ka pas shumë pështirë, t'i res 8 fmi në një moshë, po thuaj se e gatit njëjtë. Sigurisht që është shumë vështirë, tani me këto kushtë, në më thënë, është edhe shumë shtirë të rritësh edhe një apo dy. Mos flasim, në më thënë, për kohën shumë më herët, kur kushtët kanë qenë krejtësisht ndryshe, rrethanat kanë qenë krejtësisht ndryshe, mirë po, unë shpesher edhe pys mamin, thëmë se e ke pas shumë shtirë, në më thënë, të rritës me ushqyje, me i veshe, me i shkollu. Ajo thëtë, për që di që do t'i kisha bë dhe te të tjerë. Kështu që sigurisht që knaqësia për të pasur një familje të madhe e ka shtu dhe mamin që ajo i dënë shumë fëmijët, po ashtu dhe babin. Kështu që sigurisht që vështërsit e kam për cilë me të gjithë fëmijët, mirë po sigurisht është edhe knaqësi për te që tani dhe më thënë, se cili jemi rritë, jemi shkollu, dhe se gjithë dhe gjë ka shku ashtu si që ka menduar dhe ka planifikuar ajo me gjithë babin. Besoj që prej 8 fëmijëve e sidomos momentin kur tregove që ke qenë ma për gdhelura edhe vazhdojnë me gjenë ndo njërë rastet taktume. Po ma mërmendja që ka pas gjelozi me syuve, si krejt fëmive, për shembul, jo pëse mu ma bleve këta, jo pëse nuk është e njëjt me të motrës tjetër, ose kur ka ardhë në shtapuna për rëptime, ose ditë shka të regoma ndo një pjesë interesante të këtyre nxarjeve, ndoshta si fëmi, si familje, me qenë se numëri madhë i fëmive. Unë ndështëta nuk e mbaj mend motrën e madhe dhe më thonë fëmijët e parë kur janë kanë qenë dhe më thonë atë ko, po sigurisht që gjelozin ndështëta nuk do të kisha thonë që kemi sepse ne jemi rritë me një frymë, me një energji shumë pozitive dhe se ndështëta kemi marë model prej motrës më të madhe. Për shambull, unë gjithmonë e kam pas model motrën paraprake, Njomzën, e cilja tani është deputete dhe cilin e përshëndes, ku ajo ka studiuar dhe ka qenë nxënës e shumë e shkëlqyer qysh nga shkolla filore, dhe unë e kam marrë Njomzën si model
të bëhem si njomza. Mm-hmm. Njomza ka marrë motrën tjetër, dhe më thënë, fitore, dhe kështu, se cila motrë ka marrë motrën para prake si model për të vazhdu rrugën e saj të sukseshme. Ju keni po asfat që se cila keni qenë ndoshta në rrug të drejt, me thonë kështu, se njona me pas dhe ju, po më duke të ndjek shtu rrugën e njona tjetërës. Sigurisht që po, me qenë se motra e madhe në shpinë tonë ka profesionet të ndryshme, motra e madhe është mjeke, e dyta është ekonomiste, e treta është mjeke, kështu që se cila ka një profesion të caktuar dhe se gjithmonë them që mund të gjesh qëfar dhe që të kërkësh familjen tonë, vlau është të njësë televizion, motra tjetër mandi është në design, unë pak muzikë me profesion ekonomiste, punaj në televizion, kështu që është një varë gërshetimi i mirë dhe se kërë mbledhemi në shpi kemi temat të ndryshme dhe diskutojmë gjithë qka. Se cila motër dhe vlau, kur mbledhëm në shtëpi, të regon ndo një storje dë vetën, qoftë saj përket punës, qoftë në diçka tjetër. Kështu që gjithë herë në shpinë tonë ka temat të ndryshme. Jetoni gjithë ende bashkë? Jetoni, po, në një shtëpi. A vjen ndo një moment kur Adelina ose ndonjoni prej, ose motrave, ose vla, thëtë që përdu me jetu vetë, se mu e mbljodhë shumë njerës. Jo, fatë mirësisht ne kemi shpine madhe, kështu që se cili e ka dhomën e vetë, edhe kemi kushtet këta të mjë falenderu prendve, që në kanë kryu kushtet dhe komoditet për tjetu në këtë mjërë. Definitive shpine madhe, të të mi, edhe prend, I bje dhe, mirë po... Jo, ata flajnë bashkë, flajnë me një dhomë. Disa janë martu, njëra motër është në Amerikë, dhe dy dhe tjera janë të martuara, kështu që të gjithë kemi atë pjesën qoftë leximit, qoftë relaksimit, qoftë dhomën e gjumit, kështu që nuk ka ardhë asë njëra një moment bile, mund të them që kur është martuar motra e madha, apo edhe motra tjetër, kemi thonë, u, tash mbeti shpia thotë, sepse jemi mësu një me mungu, kemi thonë që po duket zvrazët pa Violetën, për shambull, apo pa Vjosën që në kohën kur janë martuar. Është knaqësi, sinqeresht, unë nuk po e them kështu sa për ta thënë se jemi familje madhe, po gjithë se është knaqësi shumë e madhe, sepse gjdo njeri e ka atë eksperiencën e vetë dhe gjdo njeri jemi mundua që ta ndihmojmë në qëfar do aspekti. Domën edhe pjesën private se cili, po kur vjen puna të kuzhina, që ma mërmendja që është dhish një në shpine juj. Kur vjen puna të kuzhina, që është ndojeni? E të kuzhina, aty ndështa puna kryesore edhe angazhimi ma i matë, sigurisht që mami kujdeset për të gjitha. Mos t'ja nashkaloj edhe motra tjera. Në vikend edhe unë i kuadrojmë, me qenë se e dim që tash është një dinamik shumë e madhe dhe nuk lejohet hapësirë që t'ket ko edhe për kuzhinë, po sigurisht që gjatë vikendit unë përzihem pak edhe i ndihmoj mamit. Ndërsa pjesën kryesore sigurisht po e cek edhe njerë që mami e ka edhe ajo përgatit. Edhe ne e falenderojmë shumë, sepse si mami që përgatit për neve, as kur se zavëncën, as motrat, kështu që pjesa e kuzhinës i takon prapë mamit. Cila prej motrave e një matë fështira, ose cila dëgjohet, fjalla e cilës dëgjohet ma shumë? Në relacionin motrat me motrat. Se tash se cila mundet me thonë që pse the kështu, pse the ashtu. Nuk dhe kisha thonë që është e pështirë. Ndështa kemi situata, kemi momente kur kemi pak ashtu diskutime, po nuk shkën dhe rinat pikën që me u bu nërvëz ndë njëra. Ashtu në masë të madhe, se normalisht që ditë ne bëmi nërvëz qofte dhe për diçka shumë të thjesht. Ndështa, do të kisha që kur motrën e dyta është pak ma kritike dhe mundohet që në gjdo fushë, në gjdo gjithë pak
merë pjesë, jo bëja kështu, jo bëja ashtu. Kryesisht merremi vesh shumë mirë. Të gjitha motrat, normalisht që ndonjëherë edhe nervozohemi njëra me tjetrën, por që kalon shumë shpejt. Ok. Ndërsa, kur vjen të kjo puna tjetër, i përmende profesionet të larmishme se cilja prej tjetërës. Mirë po, ka një pikë që ju kemi po të trijave në një profesion, si këngëtare, që të trijat. Mirë po, cilja kishe me vequ, ose cilja kishe me thonë që e ka ma përzemër, ose që e ka ma dveçantë këtë pjesën e muzikës, që punon intenzivisht dhe që mirët intenzivisht në muzikën? Jemi dy, dhe më thonë një monë edhe motra tjetër Vjosa, në emisionin që kemi qenë edhe me njonzët, dhe më thonë ka qenë emisioni dy këngëtare motra dhe një deputete. Kështu që Vjosa e ka pjesën më të madhe, dhe më thonë të dasmave, pavarësisht që e ka edhe një profesion tjetër që punon në ministri. Ajo mirët tash ka 3 vite, 4 që është kysur në këtë botën muzikore. Ndërsa unë, si fmi, jam munduar që pasion edhe ta qëtësoj shpirtin me muzikë, me këngët bukra, duke mos e anashkaluar pjesën e studimeve, ku kam studiuar në fakultetin ekonomik, tani kam mbri në doktoratë. Gjithmonë më ka përsjellë muzika, midis shumë angazhimeve të cilat edhe i kam. Flasim pak për shkollimin, po jo deri te kjo pjesa e doktoratës, po nisim prej fillores ndoshta, dhe kujtëm pak këtë kohën tënde në shkollë fillore, fmi me shumë shoqëri, shoqërushëm, i lastum prej qoftë mësuesës ose profesorëve, ndonjë sherë aty këtu në shkollë. Duke folur ti tash për më ktheve dhe një nostalgji shumë e mirë për atë periudhë. Unë kam qenë me fat që kam pas një mësuese shumë të mirë, një edukatore shumë e mirë, mësuesja Jete Gërvalla. Po shpresoj që na përsjellë, përshëndes shumë se ajo ka qenë ndoshta themeli edhe ajo rrugtimi që më ka përsjellë, domethënë deri këtu ku jam. Unë nuk kam bashere, jam mundu që të mësoj maksimalisht, kam qenë e angazhume shumë në aktivitetet të ndryshme që jam imbajt në shkollë, qoftë në udheqin e ndo një programi ditës shkollës apo ndo një aktiviteti tjetër. Madje në shkollë fillore kujtoj që kam qenë edhe kryetare klasës, kur mësusja mungojke, atëherë unë isha si në gjante që më patë përzgjedhë dhe mësusja. Ajo ka qenë pjesa ma e vështirë, sepse ne gjithë u gëzojshëm që të bëhem kryetarë të klasës, por realisht ka qenë punë e vështirë, sepse në momenti kur mësusja u këthejke, atëherë u dashke në stop me të regu se qka ka ndodhë në klasë. Kështu që ka vazhdu në shkollë të mesme, kam vazhduar në gjimnazë, ajo ka qenë ndoshta periuda pak ma e vështirë, me qenë se është ai mesi i studimeve, ku të përgatit për me tutje në studime. Edhe është ajo faza ku ndronë edhe si person. Sigurisht që ndronë dhe në atë fazë, dhe me thënë, unë jam munduar maksimalisht i përkushtohem mësimit, po ashtu kam qenë edhe aty në kryetare gjeneratës, më kanë përzgjedhur dhe më thënë në kujdestari klasës dhe në zënësat cilët kanë qenë në klasë me mu. Shkolla e mesme përfundoi me sukses, pas taj filluan ato dilema se në ku për studime, në qëfar fakulteti, në qëfar drejtimi të orientohem, kisha shumë dëshira, nuk kisha e përcaktuar 100% në qka konkretisht dua të studioj, kisha qef me ubomjekë, arkitekte, ekonomiste. Të stejton ku mendime prej familjarëve, më mërmendja. Po, fatë mirësisht në shpe nuk kam pas imponime se du të shkashto apo du të studiosh aty. Kam përzgjedhë në fund, më ka duke si profesion
i mirë si ekonomiste, zgjidha fakultetin ekonomik, pata fatin që midis shumë studentëve cilët kanë aplikuar, të jemi në listë në studimet të rregullta në drejtimin e marketingut. Sigurisht e dim që fakulteti studimet themelore dojnë angazhim maksimal, jam munduar që t'i përkushtohen maksimalisht. Tash të bëhem modeste, por unë në atë periudhë kujtoj edhe një moment shumë të rëndësishëm, një moment që sigurisht më ka shpërbly mundi, ku jam shpallë dhe si studente e dalluar nga rektorati, me qenë se nuk e di a vazhdojnë edhe tani, por në periudhën kur kam qenë unë, janë përzgjedhur nga çdo gjenerat, banka dhe financa, marketing, management, çdo fush të zgjidhet nga një student i cili ka notën mesatare 10, kështu që unë kam pas fatin dhe kam pas knaqësinë që në atë periudhë më kujtu, ajo ka qenë ndjenja më e mirë që mund të ndodhë ndonjë studenti. Dhe pastaj prej shkollës fillore asni sher, asni gabim nuk ma përmendi. Po, po t'lu me mendu pak, se është pa mundun pa e po jo, atë një sigur. E po t'lu me t'lu me mendu pak, me qenë se është ora 12, edhe ne në këtë ko e ndërpresim bisedën veç për minutat shkurt me vazhdu me lajmet flash, showbizit vendore dhe ndërkomtar. Që se t'njëtë në ko Adelina me ndon pak në akujtën. Betat e këmagistratura. Pa tjetë që këthejme edhe aty, po shkoj me lajmet flash. Këtu jem sërish këtu në studio, me Adelina. Safiron me fëmirin matë urtë, matë qetë, nuk pëdi ako pasë një një mësafir që nuk më ka të regu ndër një problem. Problem të është po e thëmë tojza, po ndër një shërë që e ka bo, se krecit mi, gjithë mund jemi të prirur me bo, diska bo Adelina, s'pas ka bo kura se shërë. Se u mundu me kujtu, po pak pështira. S'kom bo shërë të madhë, po thëmë edhe gjatë pauzës u mundova me gjithë një shërë pështu, po nuk po më kujtuar. Si qdo fmi ndështë ta kom bo në i shërë, se kom dëgju mamin, ose së kom vesh diqka që më ka thonë ajo duhet këta, prapë kom shku me ato që që ka kom dashtun me vesh, po këto si në shërë ndështë ta së po di, së po më kujtuar ndë një shërë shtu ta mamë. Oke, më betëm tek periuda e shkollimit të magistraturës, edhe të regove që në atë kohë je zgjedhë si një prindzënës dhe më dalume me notë mesatare, ko gjatë mirë, edhe vazhdove të studiash edhe më tejtë, mos ndalësh me aqë, po a pat në një moment gjatë kësaj periude komplet, kur Adelina ndështë a i rapi shmanë, për drejtimin që zgjedhim me studiu? Jo, unë edhe tash po them që ndështë a ka qenë marketingu ajo pjesa që ndështë a më ka flejt më shumë, sepse gjithmonë kam ledzu për inovacionet, për risit, për kam qenë interesume me pa ambalajet e këti fmimet. Jo marë pak ashtu me gjana që këtu e përshkruaj në marketingun në përgjithsi, kështu që unë nuk e kam ndru drejtimin edhe në studimet e magistraturës, kam vazhduar në të njëtin drejtim të marketingut, por që nuk përvëndoj edhe magistratura, sepse kemi pasë mundësi edhe në doktorat me ndru drejtimin, po që se dëshiron studenti, mirë po unë nuk e ndruva edhe në doktorat, me qenë se kam punuar edhe shumë marketing paraprakisht, por që më lidhet edhe me punën të cilin e bëj aktualisht në radiotelevizionin e Kosovës, ku pikrisht jam e punësuar në departamentin e marketingut, kështu që në gjdo cep, në gjdo hap më përcjell marketingu, është një fushë shumë interesante, një fushë shumë aktuale. Marketingu është një investim për çfarëdo kompanije, për çfarëdo biznesi, është koka e biznesit. Kështu që doktorata tash po e shoj që po më merë shumë ko, po më merë pjesën matë madhe të ditës, duke mos e anashkaluar dhe më thënë orarin e regull të punës që kam nga e hëna dheri në të premten, po thuaj se tërë ditër në punë. Kështu që po mundohi maksimalisht të punaj në televizionin publik, në departamentin e marketingut.
Un isha udhëhecse marketingut në një kompani tjetër, para prakisht kam punuar me shumë projekte të Komisionit Europian, të Bankës Botërore, pastaj kanë qenë disa projekte në kuadër të fakultetit. Kryesisht kanë qenë projekte me qenë se unë isha edhe në studime dhe se më përshtatej mos punoj me orar të plot, por me orar, dhe më thënë, part-time, kohë pas kohë. Është shpallur konkursi në Radiotelevizionin e Kosovës, në pikrisht në sektorin e marketingut, ku normalisht është kërkuar, janë disa kriteret që janë kërkohen për një të punësuar, qoftë shkollimi, njohja e gjuhës angleze, pastaj shkatësitë të tjera kompjuterike, dhe e pashë që ato të gjitha kriteri i plëtsoj, dhe pse mos të aplikoj, kështu që mora formularin, i plëtsova të gjitha ato të cilat kërkojshin në formular, dhe vazhduan ato procedurat e intervistimit. Pa në intervjens, kështu që... Në shqiptarët i kemi zakon kur aplikujmë diku me që dikon, hajtë le të qëllon që aty edhe në i njofshëm. Jo, nuk kam pas, kështu që sigurisht që e kanë vlerësuar paneli intervistus kur jam intervistuar që e meritoj atë pozitë dhe jam shumë e kënaqur me punën dhe me gjithë këto vite që jam duke punuar në televizion, është një eksperiencë shumë e mirë gjithë këtyre viteve, është një punë shumë e mirë, tash që mua më lidhë në gjithdo hapë marketingu, e bëj me shumë kënaqësi. Okej, dalim pak tek muzika edhe tek Adelina në sferën e muzikës. Më banë me në fillimet e tuja ose në incizimin e këngës së parë në një studio profesionale. Më banë me në ndjenjen edhe emocionet e asaj kohe edhe frikën që besoj e ka çdo artist kur mendon të futet në botën e muzikës. Sigurisht që po. Ndoshta sa i përket, unë e cika dhe më herët që kam qenë pjesëmarrëse shumë aktiviteteve që janë bërë qoftë në shkollë, qoftë në qendrën e pionerëve, kur kam qenë atë kohë e ndarësuar. Aty e shfrytëzoja rasti që të këndoj këngë të tjerëve, mirë po, është shfaqur dhe më thënë, edhe të së premë të sëmbrëma në Shqipëri, unë isha në shkollë të mesme dhe kisha fatin që midis shumë aplikantëve të zgjedhësha në 30-shën e më të mirëve për të shkuar në Tiranë. Ajo është koha kur ndoshta kanë qenë edhe fillimet, po ashtu edhe emisioni Dua të jem, që është organizuar këtu, edhe aty kam bërë në finale. Edhe të së premtës kanë qenë ndoshta shtylla ku unë kam vendosur që të mire me muzikë, me qenë se të gjitha komentet kur bëheshin nga antarët e komisionit atje, kanë qenë shumë pozitive, dije nëse e keni përcjellë, gjitho këngë është kënduar live, drejt për drejt, dhe ka qenë një eksperiencë e paharuar, një eksperiencë shumë e mirë, një punë shumë e madhe me profesionistë të muzikës, si që është interuari zëtri Zhani Ciko, profesori Shpëtim Saraci, Alfred Kacinari. Kështu që kemi qenë drejtu me një ekip shumë profesionist dhe të marrësh komente pozitive dhe vlerësime pozitive nga i panel, sigurisht që të shtynë me mendu edhe me vazhdu tutje me muzikë. Pastaj, kam ingjizuar këngën e parë në studion e Armand Recepa Gicit, kënga Batanie. Ajo ka si sigurisht emocioni paharuar, një ndjenjë shumë e mirë të realizoj një këngë. Ki pas në do një inspirim vendor, sepse gjithmonë kure bëj këtë pytje më drejtohen më safert në kuptimin e këngëtarve dhe emrave ndërkombëtarve, po të pësë në këtë kohë kur ke dasht me nisë me umarë më muzikën, ke pas në një emër, një këngëtare të vendit, cila të ka përqy për mënyrën, qoftë se ka menagju jetën e saj si këngëtare, qoftë këngët e saj, krejtë këto. Atëherë, të ndrejtë nuk kam dëgjuar shumë muzikë të huaj. Dhe gjithmonë jam inspiruar nga këngëtarja madhe, Whitney Houston, dhe gjitha këngë të dëgjoja me shumë, dhe gjitha këngë të dija kështu përmesh, dhe më ndojshami marë tekstet, me i këndu zë bashku me te,
Mandisi Lëndioni ka qenë një këngëtare shumë e dashur për mu që çdo këngë e dija në gjumë kur i dëgjojsha. Kështu që vendit në atë ku nuk po mbujtohet, por kryesisht thashë në më herët që kisha dëshirë edhe të mësoj gjuhën angleze, por që edhe më përshtate ajo natyra këngëve të cilët e këndonin këto dy këngëtare në atë ku. Këngëtarët e vendit pas kam pëlqyer. Sigurisht që ka shumë këngëtare të vendit, por që nuk po më kujtohet në atë kohë cila ka qenë ajo që ndoshta më ka lënë përshtytje më shumë. Sigurisht që tutje më ndej jam inspiruar nga këngëtarë që janë me eksperiencë më të madhe. Çka të befasoj me qenë se ka tash sa vite që jenë në skenën muzikore dhe mundohesh vazhdimisht me qenë afër dhe me lansu projekte një mas një, mës me pa uzu shumë, mës me pas diferencë shumë të madhe konga prej kongës. Qka të befasoj më shumë momentin kur hyre, takove kolegë, takove këtë pjesën tjetër të medjave, raportin media me këngëtarë dhe krejtë këto. U befasove për të mirë apo për të keqë? Prej këngë vështrimit të më të regonë. Unë këngën e thashë dhe më herë që kam pasion, në disë shumë angazhimi të tjera të cilat i bëj, qoftë puna dhe qoftë studime që më kam përsjell, unë mundohem që gjdo vit të sjell një këngë me së bashkë të neutralizume me videoklip, dhe se mundohem maksimalisht që dhe dalë në mënyrën më të mirë të mundshme si videoklipi ashtu edhe kënga. Sigurisht që janë ato emocionet intervistave, gjirimeve të cilat realizohen dhe është një bot e lezetshme, por edhe shumë sfiduse, sepse po të filloj të mendojsh dhe më dhëmë për të realizuar një këngë nuk është as pak e letë, sepse ka shumë punët e, qoftë financiaresht, qoftë me qëfar këngët do të paraqitësh, qëfar videoklipi do ja realizosh, kështu që është një punë shumë e madhe dhe një kosto e lartë për të realizuar një projekt të tillë. Unë, deri këtu ja kam dalë mjaftë mirë, jam shumë e knaqër me të gjitha këngët e cilat i kam realizuar, me të gjitha videoklipet, po ashtu, në vitin 2019 edhe kam realizuar edhe albumin me 8 këngë, ku producent ka qenë Genc Prelvukaj, po ashtu edhe një bashkëpunim që kemi pasur së bashku me te, po ashtu shumë i suksesshëm edhe i shpërblyer njëkohësisht. Po t'i përmendja të gjitha vështërsit, mirat, gjitha ka shumë. Po ndalim tek kolegët, edhe të raportet e Adelinas me kolegë. Unë gjithë përgjigjën e marë, jo i kemi raportet shumë mirë, jo në regullë është e qartë që shumë mirë, po unë e di që kanë mes këtyre njerëzve dhe shpeshherë mos marë veshje, e ka kurte të ndryshme që bohën në krejtë këtë botën e muzikës, ta që i kështu. A ka pas Adelina ndo një rast t'ilë, qoftë direkt, qoftë indirekt me kolegë të saj? Unë them drejtën, pjesën më të madhe të kohës e kaloj në punë, me kolegët e punës. Pastaj pas punës shuzoj rastin shpejt të pi një kafe me miq, me shoqëri dhe në shtëpi, kështu që nuk më vjen edhe shumë të takoj kolegët e estradës, e muzikës, me qenë se nuk më mjafton koha aqë sa ti takoj. Por që në momenti kër i takoj, ndaj ko me gjithë kotë mirë, qoftë një kafe në shpejtësi, apo qoftë ndë një temë, por kryesisht mua më rethën një reth kryesisht tjetër, që nga mëngjesi dyrë në orët, pas ditë dhe në dyrë në orën 17, unë jëmë kryesisht në zyre, punoj, pas taj vazhdo në tutje dhe më thënë ajo dinamika ime. Por që unë mendoj që me të gjithë kolegët, sa që takohem, ndajmë mendimit të ndryshme,
muhabetet të këndshme. Më thuaj, në emër të muzikës që Adelina, për shembull, ose thjesht nuk e pëlqen, ose ka pas ndonjë problemet, ose që nuk flet hiç pa ndonjë arsye. Nuk më ka ndodhur. Me të gjithë jam mirë, me të gjithë jam munduar, domethënë me të gjithë. Jo me të gjithë sepse nuk kemi mundësi ne të takojmë njëri të gjithë sa jemi me njëri tjetrin. Por, si dhe qovë, me ata të cilët më bie të dalë apo të diskutoj diçka, me të gjithë jam në regullë. Okay. Më thënë, kam shëshëri dhe mirë për atë kohë sa kam kohë të ndaj me atë pjesë. E the edhe vetë që nuk ka kohë të takosh me gjithë sa jeni, se jeni bërë shumë. Po thëmë jeni se edhe ti në mesin e botës muzikës. Jam bërë shumë, po më bjen shumë shpesh me përsërit këtë fjallë, po kam qef prej se cilit prej këngëtarëve që po e kam në studio me marrë një mendim për këtë ndryshimin që është bu pak viteve të fundit, që është i dukshëm, ka ndryshu mënyra e teksteve, ka ndryshu mënyra e menaxhimit të jetës së vetë këngëtarit, ka ndryshu raporti media këngëtar, skandalet ka nisë me u bu shumë normale, besa shpesh herë dhe të vetë kërkume prej artistëve. Qysh po e she, Adelina, këtë lëmsh, po ne po e quj? Unë jam munduar maksimalisht që t'jem largë këtyre skandaleve, jam mundu që t'sjell këngë të bukura, videoklipe të bukura, jam munduar që t'jem vetvetja, të mos dalë dhe me thënë edhe të mos eksperimentoj shumë ku nuk e ndije dhe nuk e gjej vetën. Sigurisht që se cili këngëtar e zgjedh mënyrën dhe rrugën e vetë se çfarë dën të arrijë me atë që bën, kështu që nuk do ta kisha gjykuar askënd, për shkak se se cili ka mënyrën e vetë të paraqitjes, qoftë të veshjes, qoftë të këndimit, kështu që po flasë për vete. Po, ama dhe një mendim të andin, qoftë për këtë mënyrë, a që ata zgjedhin, qoftë veshjes, qoftë, një mendim i Adelinës? Është shije, sa i përket, dhe më thënë, zgjedhjes është, e thashë në majerë, është shumë relative dhe se cili e zgjedh mënyrën e vetë. Kështu që unë nuk do ta kisha gjykuar askën, sepse se cili mendon qoftë në paraqitje, qoftë në këngë, qoftë në çfarë do shkrimi apo ku do të jetë prezant, të zgjedh mënyrën se si përshtatet, se si duket më mirë. Apo duket që jenë banalizu tekstet e këngëve? Unë prapë nuk do të kisha gjikuar në asë një tekst për shkak se nuk e di, ndoshta më mirë këngëtar, se cili këngëtar mund të gjikoj për tekstin të cilin e pranon të jetë në këngë. Unë tekstet jam mundu që mos të ketë shumë jargon, mos të ketë fjallë të cilat nuk duhet të ishin në tekste, për shambull. Jam munduar që të ketë një fabull, një tekst që mund të dëgjoj gjdo njeri prej nesh, dhe se sigurisht që teksti luan një rol shumë të rëndësishëm në këngë, është mirë që në tekst të ketë ndo një mesaj, mos të ketë, dhe më thënë, një fjallë banale, apo jargon të cilin e flasim në rrugë, apo e flasim ndo një rëshet neve dhe kështu që është mirë që të ketë një kufi, një limit që thjesht çdo njeri që dëgjon ndonjë këngë. Apo e shek këtë limit tek kolegët e tu? Unë prapo them se cili e zgjedh mënyrën se si çka don dhe çfarë teksti don. Unë jam munduar të paktën për vete që në tekstet kem shumë kujdes. Unë i falenderojmë shumë tekst shruzve të cilët kam bashkëpunuar. Unë e muta të kujtë që kam mëndëm për tjerë, të mundu me ndzirë dhe një fjallë, ndo një mendem, në që jenë pak ma kritike. Nuk do të kisha kritikuar askend, po them sepse se cili e ka mënyrën e vetë të zgjedhurit, qoftë teksteve, qoftë mënyrës të paraqitjes, qoftë kënduarit, dhe se cili me ndonë në atë formën e vetë, dhe nuk mund të ndryshosh. Oke, mi përmend tri prej këngëve vendore që këtë verë, këtë sezon të kam pëlqyë më shumë të edhe i këtë dëgju ko paskua.
tri këngë. Më ka pëlqyer kënga shumë e bashkëpunimit të Florit me Argentinën, një këngë shumë e bukur. Kënga e Jonida Malisit, nuk më kujtohet djali, diçka, titulli. Dhe po mendohem edhe një, nëse nuk gaboj, Klajdi Haruni është Lozonjare, një këngë shumë e lezetshme. Okay. Jenë këto tri këngë. Ka dhe këngë të tjera, për këto më kanë... Po veç për posë e Jonidës, këto tjera atë jonë pak ma herët, ju gjatë sezonës verore. Nëse nuk gaboj, e përfshin sezonën verore, Klajdi Haruni, nëse nuk gaboj para 2-3 muajve. Po për të cakë, po kjo është, këto jenë tri këngë cilat, ndoshta i kam dëgju pak ma shumë. Okej, okay. Me këto hitet tjera që jom për full, po më duket pas kanë bërë shumë për shtypje. I kam dëgjuar të gjitha, aq sa kam pas kohë, kështu që nuk duhet ka kisha visuar ndë një cila... Që t'ka pëlqyma t'i pëlqy. Okej, okay. Qenë se tash kemi artu ka minutat e fundit, pa dyshem që ka shumë njerë që janë të interesum të din më shumë edhe për privatësinë e Adelinës, edhe për gjendjen e saj momentale, a është dashurume, a ka dikon jetën në saj, ose cili është në fakt plani i saj për jetën private. Unë gjithmonë jam e lidhur shumë ngushtë me librin edhe me angazhimet të cilat... Na i djallë me angrin libre. Kështu që... Për ndryshe jëmë beqare, momentalisht, dhe se... Kur ka ishin libra e fundet? Të gjitha angazhimet të cilat, edhe kjo dinamike e madhe, ndoshta edhe nuk po i kushtoj vetës shumë ku në këtë aspekt, por që sigurisht që do të vijë edhe dita ku të cilën momentin kur të ke diçka konkrete, edhe pse ju gazetarët keni dëshirë të dini... A është ku shumë e gjatë që është Adelina single? E ndë nuk po përsa se amra asë kur gjove që është shumë ku e gjatë. Unë theshë dhe ma erët, aqë jam e lidhur me librin, aqë jam e lidhur me angazhimet, me punët, sa që edhe për gjitha këtu nuk po mdel ko. Jo, të kishë dojnë ku, për s'po dojnë me nga tregu. Sigurisht që nëse ka diçka për të ndoa me gjithë shikuesit edhe me juve, do të kisha treguar për momentin s'ka asgjë, pos angazhimeve dhe punës të cilën, sinqerisht po ma merë, tërë kohën jam ashtu e ngarkuar, qëfar punimit punoj, si të mbrine punë, qëfar punë... Ma shumë karierë se sa jetë private. Të shetë që ka po të thënë, gjithar, s'po më tregën, kur gjo s'po më tregën, s'po më tregën për jetë private, shumë. Mi janë zirë fjallët me dona, që thojmë. A i kena ala atë aparatin e të vërtetës në zyre? Jo. Nuk e kemë. Okej. Mirë, kanë orë dhe pyqje, edhe kisha dosht edhe me këshuna e pyqje mas jenë edhe në minutat fundit për bisedet. Po, dhe resht. Për këpuca të kam bu një komplimet edhe të kam vetë kusht të ka bleje. Falinderit. A të ka bleje në e kusht, a i kusht dhe vetë? Jo, i kom bleje vetë. I kom bleje para disa muajve. Në Gjermani. Nice, në Gjermani. Shë shopingu. Mirë, për pyqjen edhe qëfar veture vozit, nëse vozit? E voziti Citroën 3, shumë i përshtatë shumë për qytet, po gjej lokacion për parking e për çdo gjë, nuk po shpenzon shumë, kështu që unë si ekonomiste i kam shikuar të gjitha këto edhe kam vendosur që të blej një makinë vogël, e cila po më ofronë komoditet shumë të mirë. Një shumë. Me siguri kongën e lumit e ka dëgjua dhe me bufli, pyqja që s'ka shumë të amik dhe kush, a dhe me bufli, Adelina? Di me bufli. Dhe me bufli. Edhe i bëjsh shumë plia të mira. Kur për në të pyrme se i bëjsh e plia të mira? Në momenti kur e bëj sigur që duhet të dojnë. A me sa të me shporet? Jo, në shporet, po definitivisht kam edhe shumë me që e pëlqejmë plin, kështë që ka raste kur ndaj pjesë të flisë edhe ju japë me gjithë, po në që se edhe në shpe jemi shumë të pasionuar pas flisë, gjithë e duan plin. Kushtë se do në plin, përqysh. Ani tërshit, me tërshit. Ta shkon edhe ma mirë, ma. Mirë. Ka njësë kjo kua tërshit, pa. Qështë ka njësë?
ka nisë dhe mirë. Kam bu pytje a bën grimin veta, shkën dikon, që të më kujdesi të kush për ty? Për grimin, në zakonisht... Sot, për shambull, kush të ka regullu? Sot, në studion Selma, okay. Cilë t'i falenderoj, sepse për kujdesin tashë sa vite për mua. Dhe rëglimin për flokët, gjithsesi. Ndërsa për veshjen, e falenderoj shumë mikën, stilistën time, shumë të dashur të Uta Matoshin. Kjo është e palta cilë në gjitha së setër, si ta quajmë, si që ma ka sjell. Kështu që ajo zakonisht për kujdeset në gjitho paraqitje time, në gjitho videoklip, edhe falenderoj shumë. E falenderoj ma na, se për shike e gena stopër. Okej, flokët kam pyta i kje kësta, shani ju, sa pe vrej, unë ju, Adelina, si ko. Një gjasi i vogël. Se une ti të dashuroj Adelin me Adelin. Edhe sa i kime dhe kongën. Edhe kam pyt shumë, dje që shumë kam pyt për jetën personale, me ka lëzut diçka kona i dashurije. Single ta jam. Dashuria e me libre. Me libre. Duhet me gjithë. Duhet me gjithë. Libre, libre, me hide në Facebook, me abu libre. Libre është kë vlau, liber jone. Liber janë se li të ojnë libre. Ma e nështë e unë. Kiri është. E ka fjallën sigurisht për libre. Për libre, mirë, gjërat që ju rejnë mas shumë të, një, që ju rejnë mas shumë të. Se tash më shumë. Këni me trajt, të më thonë, nësë në trajt diska. Okej. Ajo, këni është rrështë ajo që unë nuk e dua. Qështë reago në momentin që e kuptan që e kë një prej dikujt? Filip është në themë, nuk ka nevoj për gënjështra dhe asë një njëri është shumë në regullë dhe shumë mirë në djetë kur je i drejt i sinqetë. Kështë që ka njerës që ndështë e zgjedhin formën e gabume që une e qua i gënjështër dhe se nuk ka nevoj. Se me rajta, se ka fundit njerës që jemi kuftojnë. Kështë që ajo është ajo që u rej mas shumë të. Mirë. Të zdi që ka janë tek për që të encën, vete për encën, vete për encën, nësë zbesën kësire dhe komendet, këtë kam vetë për encën, që me ndalë? Enca është një këngëtare ri, një këngëtare talentume. Unë nuk jam takuar asë njerë me te. Në fakt, jemi takuar ndoshta të këto gjirimet dhe studiet e grimit apo të flokëve. Nuk e një shumë mirë personalisht, por që thjesht prej paraqitjeve të cilat i ka bërë. A të pëlqen? Më pëlqen. Okej. Ko gja shumë pas kanal. Ka pyqe, po kanal shumë. Po thëtë, a ke dujt në janë një sport? A ke preferu një sport? Volleyballin të kanë shkru, po... Nuk po të pësë për sport në prezidatësi. Unë kam luajtur shumë tenis në sa isha në shkollë të mesme, kështu që ka qenë sport jemi preferum, por në shtëpi e kemi adaptu një tavolin të ping-pongit edhe shumë shpesh edhe luaj edhe me vlanë edhe me babin. Këtu e nështë atë dy sportet që më bëllqenë shumë. Mos flasin dhe në thënë ecja dhe fitnessin cilin e e praktikojmë, si femna. Okej. Operacion e plastike kam pytë, nuk e kam bas një operacion plastik, edhe nuk do të kisha dashur, unë thashe dhe më herë, që jam munduar dhe do të mundohem që t'jem kjo, pa ndo një operacion. Dhe ma se përmene librin ka pytë drejtlindi, libri fundit që e ke lexu. Libri fundit është i Brandës për t'i famës. Nuk është libër, është roman, një roman shumë interesant, dhe se i kësha sugjeruar që ta lexojnë. Për fundë, a kina e pytje për neve? Pytje nuk kam, pos t'ju komplimentoj dhe t'ju them që është një emision shumë i shikuar, një emision shumë i mirë, një emision krejtësisht ndryshe për emisioneve të tjera, edhe po duke një shumë mirë, në këtë orë... Më do ka shmi, pa problem. Shpesë falemderit për ftesën, falemderit për konë, falemderit edhe të gjithë shikuesve të cilët
janë duke përcjellë, po po ashtu edhe atyre të gjithëve të cilët kanë shkruajtur, kanë bërë pyetje. Faleminderit edhe njëkohësisht i përshëndes të gjithë. Po të kalzojnë një 100 komente pyetje, po i bjen i kemi, edhe një 300 lojka të mira i kena marrë. Faleminderit dhe i përshëndesim gjithë atyre që janë duke ndjekur. Qoftë në televizionin, qoftë në Facebook. Drejt në shpe apo do me dal pak dika? Nuk mundem me dal, unë në thashtë dhe ma herët, unë duhet të shkoj me një herë të flej, sepse zgjuam shumë herët, në orën 7 e kam alarmin tim, kështu që bilim jëmë vonu, se tash është dasht, është dasht të jëmë gjumë, po flej shë herët, por që, po se zgjuam shumë herët dhe se më duhet flej herët. Kërë që është herët, a e bën me snus, kështu në shtynja 3 minuta, 5? Sot ka ndodha jo dhe e kisha haruar atë snus dhe kishte arrit ora diku 8:30, ashtë wow, jëmë vonu, ndështë edhe pa koha e shiut, por që e latë, snusin e kam kështu permanent, në qenë se ndodhe dhe mu që të më zë gjumi, por kryesisht është ajo koha e rregullt që zgjohem në orën 7:30 mëngjesit. Krejt e kemi që ato avalar. Na jemi bu njerës natës ma shumë për shkak të emisionit, po që prapë kur përduhemi me u zgju, për shfrytëzojmë. Adelin që tha edhe visare, kjo ishte edhe funde, unë për shpresoj shumë që ke kalu mirë, falinderit që ishe pjesë e jona, për të urojmë shumë, shumë suksese. Falinderit e për juve, ndoshta nuk i kemi përfshik gjithë atë që edhe sherit e ato pytjet e cilat tha se nuk po, si me t'in zirë fjallit, me dana. Kaluan shumë shpejt minutat edhe undiva shumë mirë. Për shuzoj rasin dhe gjithë atyre që janë duke në ndjekur, t'i përshëndes edhe t'ju uroj natë mirë gjithëve.